Ka virë sot dita fundit kena mu knaqë. Se kiamet, a? Jo kiamet, o i lo. Dita fundit e shkollës, se ditën e kiametit s'e din kërkush, veç drejtori i shkollës e din, hesë mësë. O birë, o birë, një me, e, ku të bëhet kiameti, a ki qef me shku në xhenem a xhenet, por zotin? Wallahi, kam qef ku të shkon Adelina Brishta, ku ku kallë. O, Jarush, Adelina Berisha del kënën cullak aty, ajo drejt në xhenem, ko me shku. Ja, po bëj gore se kam qef në xhenet, këtë lula, kënon të më birë. Lula? Po. Po veç ka mu të kajt nona të vadit lula me cef ndojë gjithë ditën e gotë. O birë, o birë, a ki sakiz? Ja gjithë mësu se sa ki sakiz. E kam. Ku karrike mësusja? S'ka karrike, po le, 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 o birë, birë, farë sakeze, le, o birë. Ku mësus? O birë, nështë ta zgjedh mësusja, hiq sot. A shkojmë ta pysim na mësusën të shtëpia? Mirë. Mirë se erdhe mësuse. Mirë dita, Trullana. Mirë dita. Mirë dita. Kush e përmeni sakëzin? Mësuse vallaj mësuse, kalemi, dash me ta gjitë sakezin. Mësuse, a shkojmë të loki shpunzën? Ulu qëtu. Qiti durt shpejt. Po mësuse nuk e përmena unë. Të lutëm shpejt durt. Oj mësuse, po shazote. Oj mësuse, kalemi, dash me ta gjitë sakezin që. Qiti durt. Se kam durt me vete, se kam marrë. Qiti, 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 qiti. Mësuse, po rajmë se kryt nuk e ka me vete. Jo, mësuse, i jemi që ku është. Prit, hajt, rajë ti kalemi dhe të zërë. Qiti, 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 qiti. Qiti tjetërën, tjetërën, tjetërën. Kaka, kaka dorën goj, kaka! Kaka dorën pja aty! Po i mësu se kaka këtu, kaka këtu, komisti une. Kape këta për një minut se përjashtosh pi shkollës. Bastarda. Mësu se a shkojnë të laki shpuzën. Jo, kalemi e ka radhën. Po i mësu se nuk kena shpuzë. Ku është shpuza? Nona Simone ka qunë të shpia, nona Simone të filon bardak me to. Oj, mësuse, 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 kalemi për rajnë se nona jemi ka kushtet e mira, hanë bukë në restoran. Shu Simon, shko te klasa 5-4, i thu mësusit Naim të jep një shpuzë. Shpejt. Shpejt! Mirëdita, mësuse Naim, ku, krejt ngelqona i pasë, krejt vjetër, ku, ka, krejt zonca. Mësuse Naim, u mëshem që se flute, a keni shpuzë? Qa po do të shpuzën? Shka po, ndoket ka me hi mësusja mu la, tha m'ja fërku shpinën. Ja, a keni shpuzë, për mos më vetë për shka, a keni shpuzë? Jo, s'kemi shpuzë. S'keni shpuzë? Krejt ngelqona, ku keni. Po e mësuse, thamë që se Naim nuk kena shpuzë, tha ndash mu la, laju vetë. Qysh mëre nuk kanë shpuzë tonë kjo shkollë? Mësuse me gojë po ban. Na ka ardhë puna me shku m'ja marrë drejtorit brek me fshi tabelën. Po mësuse, a çka t'ja marrë, se unë e di? A çka t'ja marrë, se e di ku i ka vjerë drejtorin, zyre sekretareshës. Hesht! A e dini që sot keni mu pyt me notë? Mësuse, a m'jep letë shkej për nevoj? Jo. Qa të rrin? A jeni njohuri që të dytë e keni nish në landën time? Mësuse për kalemin e di për vete jo. Qu kalemën kum? Qetësi! Mësuse fal me kalemin, vetë po më hin. Hajde kalem, qysh të ka mësu mësusja ditë e javës në gjuhën angleze? E hanë e martë e mërkura e të premte e shtunë e diel. Kom! Hajde, mujt e vitit në gjuhën angleze. Hajde kalem? Janar. Februar. Një mars. Një prill. Një maj. Xhuli BMW Mercedes. Çun kam, çun, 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 çun. A e ke mësu vjershën? Po. Hajde shpejt vjershën me thonë. Qiqaj çaj, qiqaj ima dobi çaj. Da se ruma pija çaj, od na mala ja që viqe, illa vaçke priqe priqe priko mene oko qiqe zaçe peraqe së vuqe. Vjershën që e kena mësu dje. Gjagjaj trafiku! Nëpër rrugë mjete shumë, kalon varg për si lum, u gjagjaj që s'pushon, natë e ditë qarkullon! Ka, ka virë sot dita fundit kena mu knaqë. Se kja meta? Jo, kjamet, o i lo. Dita fundit e shkollës, se ditën e kjametit se din kërkosh veç drejtori i shkollës, se din, hesë mësë më. O birë, o birë, një me, e, ku të bëhet kjameti, a ki qef me shku në xhenem a xhenet, por zotin. Wallahi kam qef ku të shkon Adelina Brishta, ku ku kalla. O, Jarush, Adelina Berisha del kënën cullak aty ajo drejt në xhenem, ko me shku. Ja, ja, po bëja gore se kam qef në xhenet, ketë lula, kënon të mobil. Lula? Po. Po veç ka mu të kajt nona të vadit lula me cef ndojë gjithë ditën e gotë. O bir, o bir, a ki sakis? Ja gjisë mësu se sa ki sakis. E kam. Ku ku ka rikë mësusja? S'ka ka rikë, po le, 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 o birë, birë, farë sakese, le, o birë. Ku mësus? O birë, nështë ta zgjedh mësusja, hiq sot. A shkojmë ta pyesim na mësuesen të shtëpia? Mirë. Mirë se erdhe mësuse. Mirë dita, Trullana. Mirë dita. Mirë dita. Kush e përmeni sakëzin? Mësuse vallaj, vallaj mësuse, kalemi, dash me ta gjitë sakezin. Mësuse, a shkojmë të loki shpuzën? Ulu qëtu. Qiti durt shpejt. Po mësuse nuk e përmena unë. Të lutëm shpejt durt. Oj mësuse, po shazote. Oj mësuse, kalemi, dash me ta gjitë sakezin që... Qiti durt. Se kam durt me vete, se kam marrë. Qiti, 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 qiti. Mësuse, po rajnë se kryt nuk e ka me vete. Jo, mësuse, i jemi që ku është. Prit, hajt, rajtë i kalemi dhe të zërë. Qiti, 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 qiti. Qiti tjetërën, tjetërën, tjetërën. Kaka, kaka dorën goj, kaka. Kaka dorën pi aty. Po i mësu se kaka këtu, kaka këtu komunisti une. Kape këta për një minutë se përjashtosh pi shkollës. Bastarda. Mësu se a shkojnë të laki shpuzën. Jo, kalemi e ka radhën. Po i mësu se nuk kena shpuzë. Ku është shpuza? Nona Simone ka qenë të shpia, nona Simone të filon bardak me to. Oj, mësuse, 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 kalemi për rejnë se nona jemi ka kushtet e mira, hanë bukë në restoran. Shu Simon, shko te klasa 5-4, i thu mësusit Naim të jep një, një shpuzë. Shpejt. Shpejt! Mirëdita, mësuse Naim, ku, ku, krejt ngelqona i pase, krejt vjetër, ku, ku, ka, ka, krejt zonca. Mësuse Naim, u mësoj, u mësoj mësuse flute, a keni, a keni shpuzë? Qa po do të shpuzon? Shka po, ndoket ka me hi mësusja mu la, tha m'ja fërku shpinën. Ja, a keni, a keni shpuzë, për mos më vetë për shka, a keni, a keni shpuzë? Në, jo, jo, s'kemi, s'kemi shpuzë. S'keni shpuzë? Krejt ngelqona, ku keni... Po e mësuse, thamë që se Naim nuk kena shpuzë, tha ndash mu la, la ju vetë. Qysh mëre nuk kanë shpuzë tonë kjo shkollë? Mësuse me gojë po ban. Na ka ardhë puna me shku m'ja marrë drejtorit brek me fshi Po tabelet. mësu se a çka t'ja marrë, s'unë e di. A çka t'ja marrë, se e di ku i ka vjerë drejtorin, zyret sekretareshës. Hesht! A e dini që sot keni mu pyt me notë? Mësuse, a m'jep leç kej për nevoj? Jo, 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 jo. Qaty rrin. A jeni njohuri që të dytë e keni nish në landën time? Mësuse për kalemin e di për vete jo. Çu kalemën kum? Qetësi! Mësuse fal me kalemin, vetë po më hin. Hajde kalem, qysh të ka mësu mësusja ditë e javës në gjuhën angleze? E hanë e martë e mërkura e të premte e shtunë e diel. Kom! Hajde, mujt e vitit në gjuhën angleze. Hajde kalem? Janar. Februar. Një mars. Një prill. Një maj. Gjuli BMW Mercedes. Çun kam, çun, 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 çun. A e ke mësu vjershën? Po. Hajde shpejt vjershën me thonë. Qiqaj çaj, qiqaj ima do bi çaj. Da se ruma pija çaj, odna malla ja që viqe, illa vaçke priqe priqe priko mene oko qiqe zaçe peraqe së vuqe. Vjershën që e kena mësu dje. Gjagjaj trafiku! Nëpër rrugë, mje.